problemi me eksperuesit, po ta themi një ditorësh apo shumë ditorësh që vinë në Shqipëri, huaj po flasim, po ka dhe nga Shqipëria, është se duke, nuk përdorin guidën, po përdorin thjesht telefonin, orientimin me anë të programeve të ndryshme të cilat janë instaluar në telefon, ku një shteg është i shenjuar nga X person, një njohuri i tyre, dhe ai ndjek atë. Rasti i fatkesisë që ndodhi me gjermant, i tillë ishte, ato thjesht biles edhe veçje nuk e kishin dur, pajiset si kishin dura, por morën shtegun veror, jo atë shtegun dimror, sepse si duket kanë ndjekur në program, kanë ndjekur shtegun veror, dhe normal pasaj kanë ndodhur dhe fatkeqësia. Por pjesa e guidave në Shqipëri ka vite në fakt që ne kemi ato vrejtje tona, për mënyrën se si përgatiten, për mënyrën se si licencohen,